Mejant op handgrafet, mund kopjojmë një piktur shumë let. Këtu keni udhëzime se si të përdojme. Ju përgëzoj nëse keni bo një eksperiment në shtëpi, shumë kam pëlqyr videot e juve. Edhe mos u bëni merak nëse jo se ende ka kohë. Në këtë video do të shpjegoj se si punohet me shpërblimin tuaj. Pantografi është një mjet me kopju formën e një pikture. Pantografi përbëhet nga 4 pjesit ndryshme. Struktura kryesore, baza, treguesi, edhe mbajtësi i lapsit. Pantografi ka 1, 2, 3 mënyrët ndryshme të përdrimit. Kopjimi, zmadhimi dhe zvoglimi. Mënyra e parë. Fillojmë me kopju një pikturë me madhësinë e njëjtë. Baza është e montuar në mes, edhe treguesi anash. Në këtë rast, unë do të shënoj me dorën e djathtë, kështu që treguesin e kam vendosë në të djathtë. Edhe mbajtësi lapsit nuk në nevojitet, kështu që e kam vendosë prembi në pozitën e vetë. Vendosja e bazës është e rëndësishme. Para se të vizitoni, siguroni që lapsi nuk do të dalë pe fletës. Futni lapsin apo këmikun në mbajtës dhe shtrëngoni me shtraf. Gjatë vizatimit, mbani bazën në të njëjtën pozitë dhe përcilni vijat e pikturës me kujdes. Mënyrë e dytë, zmadhimi. Bazën e heqim nga mesi dhe e vendosim anash. Për shkak se unë shkruaj me të djathtën, unë e vendos bazën në të majtë. Treguesin e heqim nga e djathta dhe e vendosim në mes. Dhe shtrafën për me mbajt lapsin e vendosim në të djathtë. Kësaj herë, ju rekomendoj me ngjit fletën në tavolinë me lepak, që të mos lëviz gjatë të vizatimit. Përsëri e montojmë lapsin. Para se të vizitoni, siguroni që lapsi të mos dalë nga fleta. Nëse del, ndryshoni vendin e bazës. Kësaj herë e mbaj lapsin në dorë, po nuk e shikoj dorën time. E shikoj treguesin gjatë vizitimit, edhe e përcjell vijën. Mënyra e tretë, zvoglimi. Lapsin e heqin nga mbajtësi duke e liruar shtrafën dhe e qesim anash. Treguesin e heqim nga mesi dhe e vendosim në anën e djathtë. E vendosim shtrafën në mes. Dhe kësaj herë kemi nevojë për mbajtësin e lapsit. Siguroni që pjesa vertikale të jetë mbrapa lapsit dhe shtrëngoni shtrafën për të mbajtur të gjithë në vend. Tash jemi gati me bazë voglim. Para se të vizitoni, siguroni që lapsi të mos dalë nga fleta, e nëse del, ndryshoni vendin e bazës. Ju mundeni mi trash vijet ma vonë, që të shihen ma mirë. Mund të kopjoni prej gazetëve, revistëve ose prej librëve shkollore. Vetëm siguroni që të mos lëvizin as libri, as fleta juaj.